A ke pa nëse një petë të bardh e veshën, apo si që të prenesht është kër kina dalë prej shpije me ardhë në gjami me falë namazin dhe më ullë me ngu diçka prej fjalëve të Allah subhanahu wa taala, qka bëjmë? Dalëm pas shire nërë, a i pikë më s'kemi. Pse o dhe së të ndeshëm e këshirë nga vetën tonë pas shire? Ha? Pse e këshirë nga vetën tonë kur qona prej gjumit dhe me shumë punë pas shire? Pse i lëmë dhamë? Dikujt i vjen, a e di që i është e dubishme mi lajt dhamësën, a më dhëtë do më kejshi, kur shpite punë dhe më ku i dhëmë pala. Këmi ishen me pika, a o ishen si a pa kuros nona apo gruja. Se dikuj nona ja kurosën, dikuj gruja, dikuj gruja ja kurosën, do të ndi mund. Pse, lesë të ndershëm, njeve na vjen marë dhe turpë, mës në shojë dikush me teshat për lime, apo jo të hekurosura. A nuk na vjen turp dhe marra, a e dini kush na i këshirë zemra tona? Allah subhanu wa ta'ala. Për petë këllës të ndërshëm 500 dinar, 1000 dinar, kujdesesh. Kurse për zemrën Allah subhanu wa ta'ala që ta ka dhënë falë, nuk kujdesesh. Të vjen marra që i kryesat mës në shonë petë kontantë, të zhitur, më lëmë. A ke harrua që zemrën me o kanë zinje, kemi harrua se kryu si jo në që na i këshirë zemrën tona.